elekuenca dhe përshtatshmëria e projekteve të tyre të zhvillimit profesional me kohën. Kjo do të ishte mençuria e tyre, që e vënë në punë në zbatim që do të sillte një rritje të ndjeshme të ritmit, të ardhrave dhe të zhvillimit të tyre. Gjë që do të ndihet shumë fort në ditët e fundit, sepse nga gjërat që do të ndryshojnë në dhjetor, është edhe kalimi i planetit të fatit nga ujorët tek peshqit, që është ndryshim dhe ky shumë i madh për nga energjia, sepse është shumë optimist, është shumë pozitiv, edhe kur nuk e kemi në dorë na jep të pjesën e projektimit pozitiv apo të energjisë pozitive. Ka dhe këmbime ekonomike të mira, por janë momente të cilat do të jenë nga data 12 deri në datën 20 të dhjetorit. Me pjesën sociale janë mirë, dhe me pjesët e lëvizjeve do të duhet të riorganizojnë agendën mbas datës 12 dhe në vazhdimsi, sepse ndoshta kanë bërë plane që me pushimet e nëntorit, por që do të duhet një riorganizim i vogël. Pjesa e demave, kujdesi i vetëm që do të duhet, ose më e rëndësishmja e periudhës, duke qenë që urani është tek ata, në 4 këndësh përfshihen. Janë çështje që përkasin familjes dhe janë çështje që përkasin jetës personale. Mjafton që të mos marrin vendime të mëdhaja, të rëndësishme, si për bashkim, si për ndarje. Le ta jetojnë të përditshme të qetë, pra të mos marrin vendime të forta këtë muaj, sepse nuk është edhe muaj më i favorshëm, apo vështirë se do të reziston të kohës, si ndarja, si bashkimi, dhe gjë që do të sillte do të sillte një situata të çuditshme ose do të devijonte vëmendjen nga pjesa e çështjeve praktike të tyre, me të cilat ndryshimet do të vinë për mirë, por që do të flasim në janar në fakt. Vim të binjakët të cilët nëse duan në dhjetorit t'i marrin më të mirën, do të duhet jenë shumë të vëmendshëm me detajet në çfarëdo lloj hapi të tyre profesional dhe në karrierën e tyre. Kjo për t'i paraprirë çfarëdo lloj gjëje që mund të kemi rreth datës 20. Ndërkohë, sido që të jetë rezultati përfundimtar i dhjetorit do të lëjë një shije shumë të mirë. Pak me pasione pak më të sforcuara në pjesën e emocionit, në pjesën e dashurisë, duke qenë që Venusi do kthehet në të kundërt. Dhe është nga ato faktorë që do të me pjesën e pozitivitetit, por që do të kenë mundësira të nxjerrin dhe pasionet e bukura të tyre. Vim te gaforje të cilët me raportet personale, me raportet në çift, por njëkohësisht edhe me planet e tyre profesionale, por duke u ngatëruar me të kaluarën. Kështu që kanë një lëmsh emocional apo në mendimet e tyre për të ecur përpara apo për të marrë dhe për të rikthyer në të përditshme tyre të vjetrën apo të kaluarën. Mos ta bëjnë, e kaluara ka ngelur pas, sepse është thjesht orientim dhe është thjesht mundësia që mund ose është sebepi që mund të prishte Terezin e muajit dhjetor, që mund të e sigurt është që ditët e fundit do të mbyllen me shumë optimizëm dhe me një ritëm të përshpejtuar në çështjet e punës të dalë nga rutina. Për mirë, pra do të ndjen shumë më prodhues. Tek Luanët, pjesa e parë, çështjet e fizikut të tyre duhen zgjidhur, Saturni është ballë për ballë në hyrje me Uranin. Pra çfarë ka të bëjë me trupin e tyre është mirë të mos ta mbartin për 2022-shin. Deri në datën 19-20 do të duhet t'i kemë përfunduar edhe pse eklipsi i diellit është ai që mund të shkaktojë ankth ose pasiguri në raport me veten apo atë çfarë përfaqëson. Ndërmjet çfarë dua të bëj dhe çfarë di të bëj është dilema e muajit dhjetor, edhe pse disa, sidomos të lindurit në qendër të shenjës, nga data 1 deri në 10 të gushtit, duket sikur do të ketë shanse shumë të mira për momente të forta pozitive. Virgjëresha, në organizim të hapave dhe të lëvizjeve të veta do ta gjej veten dhe 24 orëshin të mbushur me një ritëm të tillë apo me mendime të tilla apo me një agjendë të tillë. Ka vend për pozitivitet, hyn tek shenjat që do të ngarkohet më pak, nuk do të përfshihet shumë në këto ndryshimet intensive apo në vrrullin intensiv, edhe pse me harxhimet mund ta teprojnë apo me shpenzimet në përgjithësi, po duke bërë bilancet në të njëjtën kohë. Ose do të duhet ta bëjmë bilancin paraprakisht pa ardhur data 12, se çfarë kanë planifikuar për të prishur dhe të mos ta zgjerojnë më buxhetin, ose po e lanë në momentin ta vendosin momentin që u duhet, ndoshta do ta teprojnë dhe mund të prishet dëmori ose mund të shtohet pasiguria. Planeti Fatit ballë për ballë tyre hap rrugën e bashkëpunimeve të mira, për të cilat do të flasim gjatë, po shumë gjatë 2022-shit. Vim tek Peshorja.
hynë të privilegjuarit e të peshorje, sepse pjesa e punës dhe ekonomisë të tyre është mbi baza të mirë strukturuar apo të mbështetura fortë në hapat të sigurta që kanë hedhur, apo në përgjegjësitë që kanë marrë përsipër, apo që dhe mund të marrin akoma në vazhdimsi deri në datën 12. Atje ku do të ngatërohen pak është në pjesën emocionale. Ka vend për ngjyrosje, por më duket sikur do të merren më shumë me plagë të vjetra, sikur do merren më shumë me histori të vjetra, sesa të hapin rrugën e historive të reja, edhe pse mund të shikonin shumë mirë të tashmen pa u futur pa kaluar as tek e dieshmja, as tek e nesmja. Ngjyrat emocionale, këshilla ime është i vendosin nga e tashmja e tyre. Vim tek akrepat, të cilët pjesa e ekonomisë, pjesa e buxhetit është prioritet, nuk është të mungojnë dhe për akrepat shpenzimet e tepruara, nuk do mungoj jeta sociale dhe pozitiviteti, por intensiteti tyre vazhdon të jetë i lartë dhe ndoshta me shumë përgjegjësi deri në datën 12. Dhe deri në datën 12-13 do të duhet të vazhdojë të jetë prioritet kujdesi në raportet personale, në çift, në familjen e tyre, në atë familjen e vogël të tyre, në tonacione, në ritëm, po edhe në mënyrën se si do të ndërveprojnë. Mbas datës 12 gjërat lehtësohen, thjeshtësohen, ose më saktë luftrat futen brenda tyre dhe atë pjesë din ta bëjnë shumë mirë. E menaxhojnë shumë mirë territorin brenda shpirtit të vet. Vetëm kur vin puna që kanë më shumë se ç'duhet mendime, aty ndoshta mund të kenë ato shpërthimet që i kanë rrallë sikur Zotit, sepse nuk është si bomba atomike akrepat po shpërthyen. I kanë rrallë, por do të futen në rutinën e tyre mbas datës 12. Vim te çigetarët, protagonistët e periudhës, protagonistët e kohës, kanë ciklin kanë ciklin e tyre hënor, kanë hënën e re në eklips, por është hënë e re në datën 4, kanë përballë tyre hënën e plot e binjakët në datën 19, kështu që duke qenë që ka diell Mërkur do vi dhe Marsi, i bën ata që ta gjejnë veten të mençurit e shoqërive, të grupimeve, dhe të japin gjetaret si zemra tani. Sepse realisht do të japin ide, do të thënë atje ku nuk e presin, do ta gjejnë veten gjatë gjithë kohës në ndarje të mendimit të tyre, por që do të rezultojë si ide shpëtuese për shumë nga njerëzit që të ndodhen. Po mirë Albana, se kemi Albanën tonë shigjetar. Dyta, gjëja e mirë është që do të marrë formë të qartë strukturimi i bazës së tyre të punës. Pra të karrierës do të strukturimi, forma, baza e tyre, bashkëpunimet e tyre, jo produkti në dorë, se produkti në dorë do të lumturojë ata mbas 29 dhjetorit dhe në vazhdimsi, edhe pse ka dy momente që janë shumë të mira, redatës 14 dhe redatës 22, që do mund të kenë prurje apo ata ardhura të mira në lidhje me lekun. Vim te bricjapët, dashuria, emocioni, mënyra se si ndihen, konfuziteti emocional, pyetje, dilemat janë ato që do t'i mundojnë në bricjapët për një kohë të gjatë, duke qenë që Venusi do të kthehet në lëvizje në të kundërt, do të qëndrojë në të kundërt deri në fund të janarit, pothuajse do të kthehet prapë në të drejtë. Pra kemi një Venus të stërgjatur që do të qëndrojë deri në Mars te bricjapët, duke nxjerr prioritet pikërisht qartësimi emocional. Për sa i përket detyrimeve dhe obligime profesionale që kanë marrë përsipër ja dalin mban shumë mirë, duket sikur fizikisht janë të aftë për të përballuar gjithçka, por këto dilema dhe pikpyetjet emocionale apo vendosja në një vit të drejtë emocioneve është që ka një proces i mundueshëm për ta dhe do t'i bëjë që shpesh ta gjejnë veten me nevojën për të ndarë pikpyetjet dhe për të ndarë dilemat e veta. Gjithsesi prakticiteti është në rrugtimin e mirë, edhe pse afat gjatë projektimi ekonomik i shumë i mirë. Afat shkurtër të jenë pak të kujdesshëm sepse ka shpenzime jo festive, po për detyrime të tjera dhjetori, kështu që të mbajmë pak me kujdes pjesën e buxhetit të muajit. Vim të ujorët, Saturni është e katar në 4 këndësh me Uranin, gjë që e bën që për sa i përket çështjeve të tyre të punës dhe sidomos të lindurit në dhjetëditën e qendrës, 1 me 10 të shkurtit kanë momente shumë të mira, kanë momente shumë të forta për zhvillimin e tyre. Lajme të mira ose prurje të mira kanë të lindur në ditët e fundit të shenjës, duke qenë që planeti Fatit është tek ata në gradë shumë të mëdha dhe do të shkojë drejt datës 29 duke arritur maksimumin e mundshëm të rritjes së vet. Për sa i përket çështjeve të punës dhe të ekonomisë, është muaj mirë. Për sa i përket gjendjes emocionale dhe mënyrës se si ndihen është edhe për ujorët, e tashmja dhe e djeshmja sjell dilema dhe sjell një ndjesi të çuditshme. Pra nuk mund të thuash që janë keq, si fund vit që nga reflektues të gjitha shenjat gati, apo thjesht do ndikojë e kaluara. Janë nostalgjik,
nevoja për emocione të forta, por ndërkohë Venusi që kemi nuk na jep, dhe do ta kërkojmë në drejtime të gabuara. Pra, do ta kërkojmë me formën e gabuar në drejtime të gabuara një emocion që mund ta merrni përveç se nga familja dhe nga shtëpia, nga fëmijët dhe nga ngjyrat, siç i ke vendosur ti këtu, nuk i gjejmë dot diku tjetër. Dhe kjo na bën që të jemi pak me humor të çuditshëm. Tek peshqit, Neptuni në hyrje të pozitive në fakt me Mërkurin nga shigjetarët dhe në kulmin horoskopit të vet, këto vendosit që janë tek shigjetarët, gjë që e bën kreativitetin, studimin, shkollën, formatimin, formimin, idetë, festat të jenë të gjejnë ata që të jenë në vit të parë të aktivitetit. Janë gati ose kanë dëshirën për të marrë seriozisht me karrierën. Në mendje se praktikisht sot u vi propozimi për punë, më duket se u ta refuzojnë, kështu që ideja e zhvillimeve të punës është, po është pak më në brendësi të muajit ose pak më në fillimet e vitit që vjen, sepse në këto momente është thjesht dëshira. Ndërkohë që puna do të jetë në një pikë që do kërkojë intensitet maksimal, sidomos nga mesi i dhjetorit deri në fundin e shkurtit, ndërkohë që për sa i përket planetit të fatit, që do të vijë tek ata, mjafton ideja do t'i bëjë të buzëqeshin vesh më vesh. Ishte Meri Gjini. Merit falenderoj.